Psalmi 64. Ndëshkimi i shpifësve. Mjeshtrit të korit, Psalm i Davidit. Dëgjoje, o Hyj, zërin e vajtimit tim. Më ruaj jetën prej tmerrit të armikut. Më mbro nga përbetimi i të mbrapshtëve, prej grumbullimit të atyre që veprojnë keq, prej atyre që mprehen gjuhën e vet si shpatë, që vjellin si shigjeta fjalët të helmuara, për të shigjetuar në mohë të pafajshmin. E shigjetojnë papritmas e frikë nuk kanë. Ata marrin guxim në synimet e veta të këqija, shestojnë si të vënë fshehtas leqet e veta e thonë, kush mund t'i shohë? Synojnë paudhësi, i çojnë në vend synimet e parapara. Humnerë është njeriu, greminë zemra e tij, por Hyji i shigjetoi ata, papritmas i mbuluan plagët. Gjuha e vet ata i sharroi, kush e sheh i habitur luan kokën, të gjithë njerëzit do t'i kapë frika, do t'i kumtojë veprat e Hyjit, mirë do të kuptojë ç'bëri ai. I drejti do të gëzohet në Zotin, në të do të ketë shpresë. Me të do të mburren të gjithë të ndershmit në zemër.